one që na zgjoj, domethënë, e që lidhët me pavarësinë e Kosovës, me flamurin e Kosovës, me Kosovën dhe për ata që sakrifikuan për Kosovën. Ne do të kemi një linje të drejtë për drejtë tash nga një qytet po ashtu shumë i bukur dhe një qytet që është simbol i Kosovës po ashtu. Po, bëra, do të lidhemi tani drejt për drejt me kolegën ton Edon Podvorica, e cila ndodhet në qytetin e Mitrovicës. Don, mirëmëngjesi dhe urime pavarësia e Kosovës. Mëngjesi, gëzuar për të gjithë. Edona, po, mund të thuash çfarë a zgjuar Mitrovica sot? Domethënë, a ka nisur atë jo pak a shumë të vret ndonjë atmosferë e festës? O, edhe çfarë agjende ka, domethënë, sot qyteti i Mitrovicës në raport me shënimin e 16 vjetorit të pavarësisë Kosovës? Rrezet e diellit kanë për komunën e Mitrovicës pas luftës vazhdon të jetë me shqiptarët që jetojnë dhe komuniteti bosnjak edhe shqiptar po ashtu që janë në veri të Mitrovicës. Po që ka pak lëvizje këtë mëngjes të herë, 16 vjetori i shpalljes së Kosovës në Mitrovicë sjell ikonën shqiptarëve Adem Jashkë i bronz në sheshit të Mitrovicës, ndërkohë ju po e shihni e is boletinit, ndërkohë qytetarët e Mitrovicës sot do të kenë rast po ashtu. Edona, një... Edona po dëgjon, e kemi një parë një problem të vogël teknik, do më thënë. Shpresoj që do të zgjidhet shumë shpejt, sepse është shumë rëndësia ato që po thoni. Ne kuptuam që... Do një më shumë vëndje të dëgjonim se shpar përdo dhe Edona... Do lidhëm edhe njerë me Edonen. Besoj që të provojmë dhe njerë të ndëgjojmë Edonen, se shpar në thotë regjia, apo të ndërprejmë këtë linjë? Mund të ma konfirmoni nëse dëgjohet, është gjithçka në rrejtë, apo ka një... Du të presim dhe për pak qasë, korab, që të lidhemi sërish me... Po, t'i drejtojmë. Edona, të lutem për pak, du të lidhemi sërish me ju, për shkak se shumë rëndësit që të jenë të qarta ato që farë pëthua, sepse sa unë e mora vesh sot në Mitrovicë do të vendoset, dhe më dhëmë përmendoria e Adem Jasharit, dhe do të kjetë edhe shumë ngjarje të tjera, sigurisht. Aktivitetet tjera. Por, në qofë se regjia do të jetë gati, du të na informoj, sigurisht. Edhe për pak qasje, Korab, nga se munduam të dëgjonim dhe të kuptonim që ka se qëfa na tha Edona. Dhe tashmë kemi kolegën në qytetin e Bukur të Pejes, në lullën e Dugagjinit. Se janë jo e Pejes, apo jo? Jo, bre Korab, po jo, bre Korab, po zdo qytet është i Bukur i Kosovës. Ashtë vërtet që Pejes shumë qytet i Bukur. Dhe ashtu edhe, ashtu e ka marrë dhe emrin. Ato malet e Bukura, lumi... Ajri pasër, bjeshkët, vajzat e bukura, djem të bukur, gjithë të gjë e bukur. Ashtë që përna thotë Teuta, Teuta përshëndetje, mirëmëngjesi. Teutën e kemi gati dhe mirëmëngjesi themi Teutë Sone, cila është në qytetin e bukur të Dugagjinit në Pej. Mirëmëngjesi, Teutë. Mirëmëngjesi, Brikera, mirëmëngjesi, Korab, mirëmëngjesi, për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit e Kosovës, të cilet janë duke u shoqëruar në këto orë të para të mëngjesit me emisionin festiv të RTK-s. Pra si që përmendet, unë jam këtu në qytetin e Pejës, ku si që përshjet është duke mbretruar pra një atmosferë festive. Qyteti është isolisur gjithandej me flamuj shtetror dhe komtar. Nuk ka shumë levizje të qytetarve dhe sigurisht kanë vendosur që të dalin më vonë për arsye se komuna e Pejës, përkatësisht Drejtoria për Kulturini dhe Sport, ka organizuar një varg aktivitetesh për qytetarët e saj. Aktivitetet pra do të fillojnë prej orës 10 dhe me tutje. Atere pra do të vazhdojmë me agendën ditore. Do të ngritja e flamurit në intonimin e himnit shtetror. Në orën 11 do të mbahet Asambleja Solemne e Kuvendit Komunal kushtuar kësaj ditë të rëndësishme. Në orën 12 do të bëhet promovimi i librit Qeverisja e Shqipëris në vitet 1939-1944 e autorit Gjet Ndoj Tarazhi. Në orën 13 do të bëhet hapja ekspozites festive Ulpiana 5+1 të mbajtur në Galerinë e Arteve të Pejës. Në këtë ekspozit do të marrin pjesë gjithsej 6 artistë nga lagja Ulpiana e Prishtinës, të cilët do të prezentojë veprat e tyre artistike.
dhe krejt aktiviteti i fundit dhe më i rëndësishmi kësaj dite është në orën 14, ku do të bëhet zbulimi i shtatorës së presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova. Do të thotë, kjo është agenda e komunës së PES për të gjithë qytetarët të cilët sigurisht që do të dalin në sa më shumë që të festojnë së bashku. Faleminderit shumë Teuta për gjitha këto informacione që na dhat dhe shpresoj që do të kaloni sot një ditë të bukur në Pej. Urime dhe gëzuar pavarësinë juve dhe gjithë qytetit Pejës. Gëzuar Peja, gëzuar Teut. Po. Po Korab, nga Peja kalojmë në qytetin e Gjakovës, ku aty kemi Arbrisha Berishën, e cila do të na informojë rreth mbarvajtjes dhe rreth gjitha tyre aktivitete që janë organizuar me rastin e kësaj dite. Besoj që tashmë po e kemi Arbreshën në linjë. Mirë mëngjesi Arbresh. Mirë mëngjesi edhe për ju në studio dhe po ashtu për gjithë ata që po e përcjellin këtë raportim maraton të televizionit publik në 16 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Bashkë me kameramanin Edonin po qëndrojmë këtu në Gjakovë. Në Gjakovën e bukur e cila tashmë disa ditë është solisur me flamujt të Kosovës dhe Shqipërisë për shkak të përvjetorit të pavarësisë. Megjithatë, festa ende nuk ka filluar në Gjakovë, ndoshta edhe pse është weekend dhe është ende herët, por që sigurisht presim që edhe gjakovarët edhe gjakovat të festoj sot këtë ditë. Tashmë komuna, tashmë nga data 15 e këti muaji, ka filluar aktivitetet të ndryshme për shkak të shënimit të përvjetorit të pavarësis, ndërsa sigurisht aktivitetet në Gjakovë do të ketë edhe sot, të njëjtat pritë të fillojnë nga ora 13, ndërsa sigurisht që presim që edhe atëherë të dalin më shumë qytetarë, dhe ta festojnë këtë ditë. Pra, si që mund të shitni edhe në pamjet me cila tani mund të përcjellë edhe gjirusi e doni, momentalisht ka pak qarkullim, ka pak fest mund të them në Gjakovë, por që sigurisht presim që gjatë ditës të ketë më shumë qarkullim të qytetarve. Nga ora 13, si që përmenda, do të promovohet një katalog i muzeut këtu në Gjakovë në kuadrë të aktiviteteve që janë parë për këtë ditë. Dhe linjën tonë me Arbreshën.